Autoriteti rajonal rrugor në Gjirokastër ka ngritur task forcën dedikuar mbarvajtjes së sezonit turistik veror në rajonin jugor. Qëllimi është garantimi i infrastrukturës rrugore dhe ndërhyrja në kohë reale në rast problematikash që mund të cënojnë lëvizjen e vizitorëve. Në fokus janë veçanërisht akse turistike, rrugët drejt pikave me interes kulturor dhe natyror, si dhe monitorimi i vazhdueshëm i segmenteve me fluks të shtuar gjatë muajve të verës. Në aksin Kuç-Qeparo ka përfunduar vijzimi i këtij aksi, ku theksojmë se ky aks ishte edhe pjesë e aktivitetit ndërkombëtar Giro d'Italia. Në këtë aks punimet e sinjalistikës kanë përfunduar. Ndërkohë, gjatë këtyre ditëve pritet të përfundojnë punimet e sinjalistikës rrugore në plazhin e Borshit dhe në plazhin e Lukovës. Ndërkohë, në aksin Sarand-Butrind janë kryer punime në afërsitë të parkut arkeologjik të Butrindit, ku janë vendosur sistemet e ngadalësimit të shpejtësisë me efekt pamor akustik edhe vibrus. Gjithashtu janë vendosur edhe kurrizë artificiale në rrugë, meqense është një pikë ku kemi prezencë shumë të madhe këmbësorësh edhe rreziku i ndodhjes aksidenteve është i madh. Brenda këtyre ditëve do realizohet edhe vijzimi total i aksit Sarand-Butrind, meqense pothuajse jemi futur në sezonin e ri turistik. Ndërkohë janë kryer punime asfaltimi në aksin Çuk-Pllak-Xar. Është asfaltuar një sipërfaqe rreth 1.2 kilometra. Puna do të koordinohet edhe me strukturat përkatëse për të parandaluar ndotjen akustike. Si ndotja akustike, por edhe ndotja me depozitime të ndryshme materiale ndërtimore. Në këtë kuadër bëhen monitorime pothuajse të përditshme, edhe janë pastruar të gjitha depozitimet edhe materiale ndërtimore që janë përgjatë akseve rrugore nacionale në afërsi të rrugëve. Task forca pritet të jetë aktive gjatë gjithë sezonit veror, duke ndjekur nga afër çdo zhvillim në terren dhe duke garantuar ndërhyrje të shpejta në funksion të sigurisë rrugore dhe përmirësimit të përvojës së vizitorëve.